Pjesa më e madhe e njerëzve kanë brenda familjes njerëz me sëmundjen e sheqerit, diabetit, apo janë të prekur vetë. Të tjerë mund të kenë probleme me gjëndrën tiroide. Këto sëmundje janë të trajtueshme dhe profesionisti i kësaj fushë është endokrinologu. Në Prishtinë, në Poliklinikën Dr. Memli, ushtron profesionin e saj doktoresha Reze Serhati Morina, endokrinologe. Me dijen dhe reputacionin e saj të mirë, do merrni rezultatet më të sakta të diagnostikimit e më pas edhe trajtimin adekuat të diabetit, nën funksionit dhe mbi funksionit të gjëndrës tiroide. Besoni profesionistëve në Poliklinikën Dr. Memli. Për terminet e doktoresha Reze Serhati Morina, telefononi në 045-725-725, 049-66-77-22, ky numër edhe Viber. Adresa, Ulpiana D9, te Soliterat në Prishtinë, Poliklinika Dr. Memli, së pari, shëndeti.